dështon seanca paraprake për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, shkaku bë mungesë në seancë tre zyrtarëve të lartë të policisë së Florës, Jael Çela, Sokol Bota dhe Gjergji Kohila. Avokati i Tahirit, Max Haxhia, nuk përjashton mundësinë për të dorëzuar kërkesën për gjykim të shkurtuar. Detyrohemi që ta bëjmë kërkesën për gjykim të shkurtuar, sepse gjithë materiali që neve kemi parë në 57 fashikujt e dosjeve në ngarkim të zotit Tahiri dhe tjerëve, nuk ka asnjë provë që të implikojë zotit Tahiri. Ish-ministri i Brendshëm nuk pranoi që të fliste vetë për para medjave, ndërsa avokati i ish-deputetit të Partisë Socialiste, Max Haxhia, mohoi të gjitha akuzat për klientin e tij. Ndërsa çështja Tahiri filloi mbi bazën e veprave dhe akuzave të ngritura ndaj Abilave, në këtë seancë gjyqësore dhe në këtë çështje gjyqësore nga ana e prokurorisë, zoti Tahiri është sjellë në bashkëpunim me oficerët e policisë, drejtues të policisë dhe nuk është i sjellë në bashkëpunim me Abilat. Seanca e radhës do të zhvillohet më 26 mars në orën 10, aty ku do të vendoset edhe fati për ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Gjyqtarja Milena Muça do të marrë vendim nëse do të pushojë hetimet apo do të nisë procesin gjyqësor. Prokuroria e Krimeve të Rënda ka ngritur dy akuza ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri: trafikimin e lëndëve narkotike të kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, si dhe korrupsioni pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Ndërkohë, pak ditë më parë është dërguar për gjykim dosja për grupin e Abilajve.